Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, njërësh bashkorganizator i samitit së bashku me kryeministrin Edi Rama, viziton për herë të parë Tiranën për të marrë pjesë në punimet e samitit dhe në evente të tjera të rëndësishme të planifikuara për të mërkurën. Ai do të mrisë sonte në Shqipëri, ndërsa nesër do të pritet në orën 9 nga kryeministri Edi Rama në ceremoninë që do të mbahet në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të vijuar takimin kokë më kokë në kryeministri. Sipas agjendës së publikuar rreth orës 9:30, të dy delegacionet do të kenë takim bilateral. Ndërsa rreth orës 10:10 është planifikuar firmosja e marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Ukrainës. Më pas rreth orës 11 do të bëhet pritja e delegacioneve tek Pallati i Kongreseve. Rreth orës 11:30 kryeministri Edi Rama dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky do të mbajnë fjalët hapse të sesionit, ndërsa në orën 13 do të jetë edhe fotoja familjare e pjesëmarrësve. Samiti mbyll punimet në orën 13:30 me një konferencë të përbashkët Rama-Zelensky. Ndërkaq në 29 shkurt zhvillon punimet një tjetër samit, ai i vendeve të Ballkanit Perëndimor në ambientet e Pallatit të Kongreseve, ku do të marrin pjesë liderët e 6 vendeve të rajonit. Sipas agjendës, kryeministri Edi Rama do të mirëpresë liderët dhe më pas ai, bashkë me komisionerin Oliver Barheli, do të kenë fjalën hapse të samitit duke vijuar me panelin e parë për hyrje në një treg të përbashkët. Paneli i dytë i diskutimit është për planin e Bashkimit Evropian për rritjen ekonomike të Ballkanit Perëndimor, me vlerë 6 miliard euro grante dhe kredi. Mes vendeve që do të nënshkruajnë disa marrëveshje duke e përmbyllur samitin me një konferencë të përbashkët të kryeministrit Edi Rama dhe komisionerit Barheli.